Studentët dhe pedagogët duhet të vaksinohen brenda 11 tetorit kur nisë edhe vitiri akademik. Detyrimin për vaksinimin e kësaj kategorie, Ministria e Shëndetësisë Manastir Liu e përcolli nga Fakulteti Ekonomisë. Brënda datës 11 tetor, ku është edhe fillimi i vitit akademik, të kemi një përqindje të lartë të studentëve cilët të vaksinohen dhe që praktikisht do të jenë auditore për të filluar mësimin. Sigurisht që ne do të përpiqemi që përgjatë gjithë kësaj periudhe, por edhe kur të fillojë viti akademik, të jemi ashtu sikur se jemi tani, pra në shkolla, në universitete, në ambiente shkollore në mënyrë që të jetë sa më i kollajt aksesi për të bërë vaksinën. Zyrtarisht, sipas Ministrisë së Shëndetësisë, më shumë se 66% e pedagogëve, mësuesve dhe edukatorëve janë vaksinuar me të dy dozat, por kjo nuk mjafton për fillimin normal të vitit të ri akademik. Ndërkohë, Manastir Liu njoftoi gjithashtu se po zhvillohen diskutime me Bashkimin Evropian për njohjen e certifikatës së antitrupave veç asaj të vaksinimit. Jemi duke punuar gjithashtu edhe për sa i përket certifikatës shërimit dhe certifikatës testit, që dhe këto janë paralel pra dhe jemi duke punuar për t'i realizuar edhe këtë njohje nëpërmjet sistemeve të përbashkëta që edhe me sistemin ton të Albanisë janë duke u integruar. Ministria e Shëndetësisë njoftoi për lidhjen e një tjetër kontrate me Pfizer për sigurimin e 500.000 dozave vaksine për 3 muajt e dimrit.